Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve në Radio Televizionin e Kosovës. Zëvendës drejtori i policisë së Kosovës Veton Elshani ka deklaruar për RTK se policia e Kosovës është duke zhvilluar një aksion në disa lokacione në veri të vendit lidhur me sulmin e 24 shtatorit në Banjsk. Sipas tij ende nuk ka persona të arrestuar. Më 24 shtator sipas një sulmi të armatosur në Banjsk të Zveçanit u vra polici Afrem Bunjaku. E pas aksionit të policisë së Kosovës u vran tre sulmues serb dhe është kapur edhe arsenal i madh armësh në vlerë miliona euro. Ndërkohë, Alianca Veri Atlantike ka njoftuar të shtunën se më shumë se 130 trupa shtesë nga Rumania kanë arritur në Kosovë të premtën për të përforcuar më të misionin paqeruajtës të forcave të KFOR-it. Si pas njoftimit të NATO-s, edhe 200 ushtarë britanik janë dislokuar në fillim të këtij muaji. Gjithashtu kjo aleancë njofton se vendosja këtyre trupave shtesë vjen pas sulmit të dhunshëm ndaj policisë së Kosovës më 24 shtator dhe rritjes së tensioneve në rajon. Këto dislokime janë një hap i kujdesshëm për të siguruar që KFOR-i të ketë forcat që i nevojiten për të përmbushur mandatin e tij të OKB-s për të ruajtur një mjedis të sigurt dhe lirinë e lëvizjes për të gjithë njerëzit në Kosovë. Ato bazohen në një kërkesë të komandantit suprem të aleatëve të NATO për Evropë dhe u miratuan nga aleatët në Këshillin Atlantikut të Veriut, thuhet në njoftimin e NATO-s. Analisti Evropës Jugrindore dhe Ballkanit Perëndimor në Institutin Evropës së Re Jakub Bjellamovic vlerëson se lista serbe duhet të shpërbohet. Këto komente ai bëri pasi kryetari i listës serbe Goran Rakić ka kërkuar që të shpallen sa më parë zgjedhjet për kryetar dhe kuvende komunale në katër komunat në veri të Kosovës, duke thënë se ata janë gati të marrin pjesë në to. Sipas tij është presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, i cili u dëzon listën serbe për të bërë thirrje për zgjedhje në veri. Si një organizat kriminale, u theqë si kryesori së cilës Radojqiq u hoqi një sun terrorist më 24 shtator, lista serbe duhet të ndalohet nga çdo zgjedhje dhe të shpërbohet, ka shkruar ai në platformën X. Mbrëm në Malishev janë elmuar mbi 60 persona në një lokal ushqimi. Policia e Kosovës ka njoftuar se ka shikuar në 63 numrit e infektuarve lidhur me rastin, është arrestuar pronari lokalit dhe me vendim të prokurorit kujdestar, i dyshuari është dërguar në mbajtje. Ndërkaq drejtori i shëndetësisë në Malishev, Hajdin Berisha, tha se gjendja të elmuarve është stabile dhe se situata është në kontroll. Në klinikën infektive janë të shtrirë 12 pacientë që është dashur të kenë tretman më të detajuar. Numri vogël i punëtorëve, mos kompenzimi për ndrimet e natës, orët jashtorarit, mos kompenzimi i rrezikshmërisë gjatë orarit të punës, vazhdojnë të jenë disa nga problemet me të cilat ballafaqohen zjarfikësit në Kosovë. Kryetari i sindikatës së zjarfikësve të Kosovës, Muharrem Beka, tha se zjarfikësit e Kosovës po punojnë në kushte të rënda. Tani, çka po kërkojmë është që problemet të zgjidhen. Edhe organizimi, shërbimi i zjarfikësve të organizohet ashtu, të fuqizohet, që të jetë në gjendje që t'ju delë që të tarë në ndihmë, kur do që ka nevoj, edhe të kenë siguri në punë, që është shumë e rëndësishme, sepse shëndetë që është edhe, unë edhe që topë e thëmë, unë e këmë bërë pytje konkrete, ne kemi rrasë, kur automete se dhe është vitë 70, do të me jimë darësi 30 metra lartë. Mm. Po nëse ndodhë, në gjarë fiksë e humë një jetën, kush do t'ja përgjësi? Vullneti mirë sepse me këqyrë, si pas aspektit ligjor, në shumicën e rastën në pranimin dhe tyres, kërë pranën zjarëfisit, mënet me refuzu urdhën, nëse nuk është i sigurt me, me pajisje në punë. Edhe këto zjarëfisit nuk e kam po, kur nuk e kam qitë qeshtjen e mungesës pajisja para internimeve ose para nevojat qytetare. Ashtu me ato pajisja, ashtu me mungesë, pa testuara, gjdo herë kanë vepru, gjdo herë kanë krypunën, ashtu si shdojt. Andaj është momenti fundit që qeveria te vlerësoj këtë nga dishmërit dhe frikë, dhe ti është probleme punën që kanë krypunën. Tash dhe të bëjat kërkesin që thatë jo institucionet, tash dhe të shkruje, dhe këministit, edhe gjithë tha, gjithë dhe krytorët komunëve dhe gjithë mekanizmit shtetëror të shkruj letër që kjo gjendje urgentisht të ndryshuar.
Banka Qendrore e Republikës së Kosovës ka parashikuar se deri në fund të këtij viti rritja ekonomike e Kosovës do të shkojë deri në 4.3%. Sipas BÇK-s, investimet e përgjithshme, konsumi publik si dhe eksporti i shërbimeve i ndërlidhur me shpenzimet e diasporës pritet të jenë shtytësit kryesor të rritjes, ndërkaq rënja e eksportit të mallrave pritet të ndikojë negativisht në aktivitetin e përgjithshëm ekonomik. Banka Qendrore e Kosovës ka nënshkruar marrëveshje për antarësim në programin e partneritetit për këshillimin dhe menaxhimin e rezervave me thesarin e Bankës Botërore. Guvernatori i BÇK-s Ahmet Ismaili tha në një intervistë në RTK se antarësimi i BÇK-s në programin e thesarit të Bankës Botërore është me rëndësi për Kosovën. Ai ka deklaruar se ky është një progres i rëndësishëm në marrëdhëniet ndërmjet Republikës së Kosovës me grupin e Bankës Botërore. Sipas tij, kjo do t'i mundësojë institucionit të përfitojë nga ekspertiza e Bankës Botërore dhe të fuqizoj kapacitetet në menaxhimin e mjeteve dhe rezervave. Ushtria Izraelite ka paralajmëruar 1.1 milion njerëz që jetojnë në Gazën Veriore që të largohen nga shtëpitë e tyre, derisa Izraeli është gati të shtojë ofensivën e tij hakmarrëse së kundër Hamasit pas sulmeve terroriste të 7-tetorit të grupit që vran 1.300 njerëz. Urdhri i evakuimit të Izraelit bëri që 10.000 njerëz të largoshin nga shtëpitë e tyre në Gazë të premten, sipas zyrës humanitare të OKB-s. Kriza humanitare e Gazës po thellohet me paralajmërimet që njerëzit janë në rrezik nga uria. Të paktën 1.900 njerëz janë vrarë në Gazë, sipas Ministrisë Palestineze të Shëndetësisë. Shefi i OKB-s Antonio Guterres tha se thirrja për një evakuim masiv ishte jashtëzakonisht e rrezikshme dhe ai kërkoi qasje humanitare. Sipas raporteve në media ndërkombëtare, ushtria izraelite gjeti një numër trupash të izraelitëve të zhdukur në një sulm toksor në Gaza të premten. Më shumë se 1.300 njerëz u vranë në Izrael fundjavën e kaluar, kur luftëtarët e Hamasit kaluan kufirin për të sulmuar civilët dhe ushtarët. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu paralajmëroi se bombardimet më të rënda të vendit të tij ndaj Gazës në ditët e fundit ishin vetëm fillimi. Ka pasur panik në pjesën veriore të rripit të Gazës me popullsi të dendur, që kur Izraeli lëshoi fletushka që udhëzonin banorët të largoshin, ndërsa rradhët e gjata të njerëzve dhe automjeteve u krijuan shpejt në rrugët në jug, derisa shumë thanë se do të kundërshtojnë urdhërin ose nuk kanë lëvizur ende. OKB-ja dhe organizatat e tjera kanë paralajmëruar për një katastrofë nëse kaq shumë palestinez detyrohen të ikin, duke i bërë thirrje Izraelit të heqë rrëfimin e Gazës për të lejuar ndihmën humanitare. Një javë pas Izraeli pësoi sulmet e tij më vdekjeprurëse, ai po vazhdon bombardimet e tij të rënda të Gazës duke thënë se synon të zhduk grupin militant islamik Hamas që qeverisë territorin. Hamasi është zotuar se do të luftojë deri në pikën e fundit të gjakut. Me përgatitje të bëra për një pushtim toksor, ushtria izraelite thotë se forcat e saj tashmë kanë kryer bastisje të kufizuara brenda Gazës, duke synuar palestinezët që lëshojnë raketa dhe mbledhin informacione për 10 rapengje izraelite të mbajtur nga Hamasi. Të ndërruar shikuesi, kjo është e tëra për këtë edicion të lajmeve. Falenderoj për vëmendjen, mirupafshim.